Do marrëveshje, e çfarë do lloj midis Beogradit dhe Prishtinës, është një marrëveshje që do të kalojë në shumë filtra dhe në fund fare do të kalojë në filtrin e madh të opinionit publik. Do duhet të kalojë në për qeverira, në për parlamente, në për debate, në për referendume. Kështu që kjo që diku mblodhën 3, 4, 5 veta dhe bën një deal, bën një pazar për të ndarë një shtetë, në sytë e të gjithë globit është një prallë banale e treguar me shumë liksi, me shumë maskarallëk për të injektuar në shpirtin e vrarë të shumë njerëzve që kanë arsyet e tyre të ndjehen vrarë nga lufta e mëparshme, një mlef dhe një urrejtje mundësisht ndaj atyre që përpiqen të gjejnë një zgjidhje. Ajo që për mua shumë e qartë është që në të gjitha rastet, Serbia dhe Kosova, në momentin kur Serbia do të ulet në pikën e fundore të rrugëtimit të dialogut për të materializuar njohjen, do duhet që të përcaktojnë, si që është përcaktuar midis Kosovës dhe Maritzi, apo Kosovës dhe Maritzi Zveriut, apo Nesh, edhe të tjerve, kufirin. Kjo në të sfutohet, cilin kufi njohim. Sepse Maritzi e njohu Kosovën, por diskutimi për atë që u quajtë demarkacioni, ishte diskutim që zgjati me vite, dhe mund mos kishte përfunduar kur. Asnjëherë nuk kam qenë për pazar në kuptimin territoresh, në kuptimin banal që është treguar dhe komentuar pa fund, thjesht e vetëm si rezultat i luftës politike.